Këshilli i mandateve mori parasysh kërkesën e avokatëve të deputetit të Partisë Socialiste Arben Ahmetaj dhe do ta zhvillojnë seancën e dytë të këshillit të mandateve gjatë ditës së mërkurë. Për rreth 4 orë në një mbledhje me dyert të mbyllura, deputetët anëtar të kësaj strukture të rëndësishme parlamentare dëgjuan nga vetë drejtuesi i SPAK provat që ka prokuroria, pas të cilave kërkon lejen e parlamentit për arrestimin e deputetit Arben Ahmetaj. Pas përfundimit të mbledhjes, një prej deputetëve të opozitës, Gazmend Bardhi, tha se e kishte pyetur një prej avokatëve të zotit Ahmetaj nëse ky fundit ndodhej në Shqipëri. Deputeti i opozitës konfirmoi se avokatët i thanë se ai nuk ndodhet në Republikën e Shqipërisë dhe se sipas Gazmend Bardhit, kjo është një tentativë që shumica po bën për t'i dhënë kohë zotit Ahmetaj të shpëtojë drejtësisë. Zoti Ahmetaj duhet të ishte në burg që në 2020-ën, ku Partia Demokratike dhe unë si sekretari i përgjithshëm i PD-s kemi depozituar kallëzimin penal në prokurinë e posaçme. Ka marrë kjo 3 vite kohë, sigurisht ka qenë e përsëris një hetim i thelluar i prokurisë që është thirrur edhe në pasurinë e zotit Ahmetaj dhe unë i përgëzoj e përsëris, dua ta përsëris disa herë, i përgëzoj që e kanë shtirë hetimin edhe tek pasuria e zotit Ahmetaj, sepse ky është një standard që do duhet aplikohet ndaj çdo zyrtari publik. Këshilli i mandateve do të miratojë një raport në përfundim të seancës së ditës së mërkurë, të cilën do t'ia drejtojë më pas parlamentit për të vendosur përfundimisht.